Përshëndetje Djema, mirë se erdhët te një video e shkurt. Se këtë video me njerë tash për qesë është 12 i natës ora. Tash me njerë për qesë si veçdeshta mi u thënë se falimderit shumë. Për 400 suba i kena arrit, sot i kena arrit, falimderit shumë për 400 suba. Ko me vazhdu halo me video. Sidomos më këto videot në Minecraft jëm ka e shos se jëm të hetë shumë mirë me views dhe like-a. Ko me vazhdu me video në Minecraft qysh pe shohone, se pe shos se e pas këtë qef shumë që këtu 14 like-a kina marë, këtu 345 views-a edhe 20 like-a i kina marë djem. Nuk e di që shmi u thonë, veç falimderit shumë për përkrajen që jini të ma bo. Shumë falimderit për përkrajen që ma bo një tim. Qështu që këtu 53 vjufsa. Shtot, kjo s'paska e qatë shumë, po s'prish pun. Tjetër me Minecraft, që kjeve që kjo tjetra 164 vjufsa dhe t'lojka. Okej. Nge ke që trejt kje 309 11 lojka. Okej, kjo loja me këtë lojen Pup Killer i ka morë 20 lojka. Se kum ditën djemë se e kini, se kum pritën se e përqeni që ka shumë. Kjo 7 lojka. Okej, nuk prish pun, kështu që kena me vazhdu me video Minecraft. Okej, djema Ma mer menja se ju ka po që kjo video e shkurt. Shumë falimderit Për 400 suba. Mos harroni me bu like, share, comment dhe subscribe. Na kena me vazhdu video shumë a shumë tjera.